Laureata da Tui, Valesa e da Monta. Neemul të organizat të sërqet vitare o rumbi në logistë jam rega humano, ju dëshiroj një sashë dhe i parimdroj për të zisë këtuar. Paqja dhe mëshire e zotit qoshën që të mund biru. Forumit i Nord Islam, tre vite rada së organizon projekte talenton, me moton aty ku shfaqen shkatësi. Sot është gjysmë finalja ku nxënësit do të kaloj me fjalimet e tyre motivuese, të cilët ata vetë i kanë përgatitur. Një kursim do të bëhet edhe për çështja e më të mirëve për finalin e madhe e cila do bëhet në shkollë. Përqendrim do e bëjmë një jam profesional e cila është e përbërë nga Mirazi Mustafa, Visaj Mustafa dhe Denis Memej. Ka një fund kryetarin e forumit Linor Islam Bega Kumano, zotrin Berat Limonen. E mi shumë. Në gjusën finale, në realisht të programit të projekti Talentium të implementuar ka fundin e Nord Islam këtu në Kumano. Si që dini dhe thot, Talentiumi për në herë të tretë, për tre vite në rrasë, edhe rrëdhë vetës ka këmëngullu shumë dzenës, zakonisht dzenësit më të njërë që kova mes me cilët, gridone dhe gjenisi ka këmëngullu një të këtyre 4-5 muajve të kaluar, në përgatitjen atyre për fjalime motivuese, për dokumentare, edhe që të cilët sot do të do t'i shohim një pjesë të tyre duke performuar edhe duke treguar aftësitë të tyre cilët ata i kanë marrë gjatë kësaj periudhe. Sot, në cilësinë e kryetarit Degës, po në cilësinë e përdecit të projektit Talentium, jam shumë i kënaqur që po arrim në fazën e fundit. Jemi duke arritur në fazën ku më veç ka filluar të nxehet pak edhe gjenjat e personave të nxehet, edhe të shirohet ajo emocionit cilin e kemi propozu prej fillimit edhe jemi mundu të transmitojmë të gjithë zënësit. Sot është finalja të nuk më nuk, të martën dhe kjetë finalja në shku, të mërkurën dhe finalja në festivalet në gjithë qytet, në ngejlet pas të brenda javës dhe të tova, edhe prej gjithë qytetit dy finalistët dhe dy fituesit realisht e gjusën finaleve dhe shkojnë në finale në madhe, e cila besoj ku ka javën e partë të majit dhe të bakë. Andaj, sot jam shumë i kënaqur që jam prezantuesin tuaj, unë e di kam qenë trajnuar si njërin prej seancave që më kam pasur këtu dhe kam bërë potencial nëse kuni shumë dhe vetëm tek to. Kumano, po në qytetet e tjera. Andaj sot pres ta shohim rezultatin e punës sonë 3-4 mujore me këtë nxënës. Ju dëshiroj suksese. Ta shijoni këtë gol, të gjeni se sot është dita kur ne gjithë kemi ardhur të shohim juve. Andaj mundoni, performoni me ata që ne juaj trajnuar dhe keni punuar gjatë këtyre viteve dhe tyre muajve të kaluara. Suksese, edhe që presojmë që dy më të mirët të shohim finale normalisht fituese edhe në nivel republikan. E falendrojmë shumë kryetarin, tani e jap një fjalë njërin nga koordinatorët të projektit Talentium. Përdoqë të lezër e motra, paqë e mëshirë dhe të tje e zotin të obirë. Êshtë e vërtet se gjithdoj një posedon të mundi të avcim të veçantat të cilët parakesin të potencial, i cilin ka vëgji që të transformoj shqeqenin tonë të tërë. Prandaj, me këtë, ne e vërtetojnë dhe dhe pojimin se minia është pasuria më e qëmuar e shqeqenisë. Zbulimi dhe shfaqja e këtyre mundive dhe aftësive të rinjës paraqet me këto përdoshmërinë të kohës, ku jemi dëshmitarë se kohëve të fundit, ata e ka kapruar një pasivitet bërë shoqërore, duke e zbehur vullnetin e të rive dhe duke e vrarë dëshmërë për një jetë më të mindë. Sjellja në ekzistencë e një të rive të edukuar, të arsimuar, të ngritur,
mbi besim në Zot, në vlerat e lartë një Zot dhe më lartë morale, është një domosdoshmëri e kohës për ekzistimin e një populli. Andaj është mëse e nevojshme që një shoqëri, që në shoqëri ndonë të ndërmejë në aktivitetës, që është në talenti unë, në mënyrë të drejt për drejt të dedikohen të rinjëve, të cilët do të kemë për qëllim përgatitjen intelektuale të tyre, të pajisur në dytyte të lorta, kulturë të gjërë, dituri në këtë tjetë atë kreativitet. Talentiumi para tjetë një projekt për zhvillim dhe alëcim të gjithë të rinjëve të talentuar në një program në një, i cilin në vete ngërten trajnime, ligjerata për ndryshme, gara për ndryshme, në lëmin e komunikimit, leadershipit dhe në atër të media. Rëndësia e këti projekti është e një rëndësia të veçan, ku mirët me ngritjën e vetijes të këtërin për presmore atinë në jetën publike, ngritja të pisimit të këtërin për të shpoqën shkapësit dhe talentet të tyre, shtimi një orive dhe përsosja atësive në fushën përkatës. Disa preqenime dhe objektive të këti projekti janë shvillimi dhe aftësimi i kapaciteteve të këtërin në fushën e komunikimit, leadershipit dhe motivimi i të rinjve për të bartur proceset të ndryshme në shoqërinë tonë. Duke i pasur parasysh të gjitha këto, mua dhe vllaxhi Nisit na u dha një bardh të jetë rënd për përgatitjen, domëheqjen dhe menaxhimin në këtë projekt, i cili u dedikohet shkollarëve të mesëm, kryesisht atyre të cilët janë viti i 3 dhe viti i 4. Mirëpo, ky projekt vlen edhe për të gjithë të rinjtë të tjerë të cilët janë të interesuar që ta ndjekin atë. Këtë vit, projekti Talentium ka zgjuar për diku 3 apo 4 muaj, ku janë përfshirë disa ligjërata në sferën e komunikimit, se ai verbal dhe ai jo verbal. Në kuadër të mediave janë zhvilluar komunikimi para kamerës dhe konceptet themelore të gazetarisë, ku në fund u përmbyll me atë të leadershipit, ku shqelluan tema si arti të folur në publik, leadershipi dhe suksesi, si dhe lideri dhe etika. Posë këtyre janë bërë të disa trajnime të llojeve të ndryshme ose llojeve të veçanta. Me pak të janë, jemi munduar që sallëta t'i paraprim dhe t'i përgatisim të rinj për një të arme që ata duhet të kalojnë. Dhe të kjo duke ditur se çdo gjallëz e cila nuk mund t'i përshtatet të rrjedhës së jetës, ajo është predisposuar të fshihet në kalimin e kohës. Prandaj, të gjithë këtë e bëmë me një qëllim që t'i afrojmë sallëpat porosisë sa njërë në radi Allahu në hurë, i cili na porosit, buke përnë, edukoni fëmijët tuaj si pas kohës që ata për të kalojnë dhe jo si pas asaj që ju jetoni. Përse të këmbërët, në zëmës dhe tuaj të ndërë në një gjithë. Ju të shiroj shumë sukses, vërëroj që të përformoni, ashtu si që ju dini mësë mirë. Por po e lakruar një ollë dhe gjamanet e që kemi të të shëguar nga pekaverim Mohamed e Sallë Allah e Valeri e Sallë, i cilin a porosit. Edhe nëse gjyqtarët morin vendim pro jush, vendimin e përte kërkone në ndërgjegjën tuaj. Sallë Allah e Valeri e Sallë.